Gjatë ditës së sotme, shpërndarja e teksteve shkollore ka nisur në të gjitha shkollat e Lezhës. Edhe 4 ditë na ndaj nga nisja e vitit shkollor dhe pajisja me libra ka nisur sot për shkollat nënvjeçare Gjergj Fishta e Kosova, gjimnazin Hydajet Lezha dhe shkollën e mesme profesionale Kolin Gjoka. Për 4252 nxënës të shkollave të Lezhës, shpërndarja e librave po bëhet në 4 pika shitjeje. Shkollat Hydajet Lezha dhe Kolin Gjoka kanë pikë të përbashkët shitjeje. Pra për 1601 nxënës ka vetëm një sportel që punon. Kështu, rallat e prindërve të shqetësuar janë të pashmangshme. Se jetë të disa orat, a qështë në orat e? Asë nuk dim me nga tregu se që janë mohur. Asë dim nga se që janë klasa 3, Kosova i kanë përzi. Jam për i kheri, pa Gjermanë shtu, nuk po njerë thonë s'ka pulla, libret, te thonë s'ka agala dhek, si mja bonë. A s'u ke marë në bëhet, a s'u ke marë në bëhet, e ke sigur. Nuk e marë. Unë, shif për gjë. Mrato për fëmijë klas 2. Përgjigje për këtë situatë nuk ka asnjëri. Qytetarët presin, ankohen, po vonesa shkaktuar fillimisht nga mungesa pullës fiskale të ministrisë ka çuar në një gjendje të paprecedent.